Dashur miq, sot në Dodon ipet repriza e shfaqjes Keci dhe Ujku. Me ne në studio Valdet Rama. Mirëmëngjes zotri Rama dhe mbisedhën në studion ton. Mirëmëngjes Ibrahim, faleminderit për kohën që po na jepni. Është kënaqësi që të kemi në studio me këtë mëngjes. Faleminderit shumë. Pra, ashtu siç parlamentuam, sot ipet repriza e shfaqjes Keci dhe Ujku. Çka më shumë do donim të dinim rreth kësaj shfaqje? Në fakt është një, si them, një kundërshtim ja asaj që na jemi mësuar ta dëgjojmë gjithmonë me atë prallën qingje dhe ujko, se ujko dhe qingje e këto. E ne kemi dashur me bë pak një farë ndryshimi dhe në fakt ka qenë një çështje që në një farë mënyrë njerëzit kur lypin liri të prume, përfundojnë në dikon ku nuk mundun as me definuar çka dhe përfundojnë në rreziqe. Po, t'ju nisë për fakti që na kryesisht punojmë për fëmijë dhe i ofrojmë fëmijëve programe të caktuar për mbajtje të caktuar, përfundimin e kemi bërë gëzueshëm. Domethënë kur nat filozofinë hebraike ku i vogli e mund të mallen. Tash është, s'po di, është më mendu dikush që ne kecni edhe me mujtni uk. Është çesharake, po loja bëhet e till. Prall është prall, edhe në një farë forme, ne po mendojmë që ka një herë duhet më nalë pak ta fëmijë me nxjerë për aty në telefonave mobil, për ekraneve të televizive. Pak më herët e kishim dhe temën me psikologën, pra se si ti shmangemi pak më shumë teknologjisë nga se... Nuk nga se më shprej është lirë, më shprej popullor që po dojnë e miqit në sërnisht, nëse të lasëm popullor që është lirë. Nuk ka kur gjithë keqen nga teknologjia, por edhe teknologjin duhet me marë njëri me masë. Naturisht. Si shdoj i laqë tjetër, edhe ajo është një loj medikamenti për mos dijen tonë, për mos aftësin tonë, por edhe ajo duhet me masë dhe të kemi kujdesi si prind ku po futën fëmija jonë, që ka marën, që fa përmbajtje është marën, sepse në ndëgjova atë intervjistën e majhshme me zonjen që ishte në studio, dhe besoj shumë e shqetësuar me kjo ajo intervjistë, ajo tregim që e tregoj. Ajo video me vajzën 15 vjeçare. Dhe sa fëmijë që janë shumë më të vegjël që kanë TikToka, kanë Facebooka, kanë Instagrama. Kanë çasje dhe më shofin po videot e tjua. Besoni është po ti kthehemi sërish Keci dhe Ujkut. Keci dhe Ujkut. Dhe unë shpesh në për intervista po i them njerëzve që nxirrni fëmijët prej shtëpisë. Nxirrni fëmijët prej shtëpisë. Qani në teatrë, qani në kinema, në muzej, apo diku tjetër ku ka një përmbajtje që është më ndryshe se sa aja që është në telefon. E kjo është puna jonë që kemi bërë, pra Keci dhe Ujku është rezultati një pune. E vërtet është që më në kam shkru tekstin integral. Po, ju e një autor dhe regjisori? Po, dhe pastaj kemi punu bashkarisht me ekipin, me Rozen edhe me Avnijun, me aktorët të shfaqes. Kemi punu dhe kemi bërë një model tjetër, prej tekstit e integral, një model tjetër i cili është ma i pranushëm për fëmijët e vegjël, që të një të njësë për faktit që shfaqet i shikojnë edhe fëmijët e vegjël. Dhe më thonë, mosha jonë minimale që na kërkojmë prindve të cilën fëmijët është 3+. Mënyrë që fëmijët të vinë, të akomodohen, të mësohen me teatrin, edhe shpesh herë, si me shaka, për të medit teatrë të tjera që kjo teatrë përgatit publik për teatrë, kishtin thonë qërë, merë një pjesë mjetëve tona, punë një shfaqe për ndisi ju, punë një publik për neve. Po në fakt e nuk pëndohet ashtu, edhe që këtë pa e bëj paka shumë si një farëllëj nëzitje, po problemet janë të natyres teknike që ty nga njerët blokojnë edhe me procedurat standarde që duhet njekën qofë me mënges drejtorit, apo të këshile drejtus, apo të mjetëve financiarat, apo të budgetit, apo natyrave tila. E kjo shfaqe faktikisht është shfaqe projekt që ne kam fitu në Ministrinë e Kulturës, ata e kanë në mështetë si projekt, i kam në rritë me i realizu kukullat, me i realizu skenografin, muzika është e përzgjedhën, me e bon një pjesë në mënyrë që mi adhonë do donës disa shfaqje, për me e një farforme me e letësu atë pjesën ku publiku nuk duhet të ketë ngecjet, më thonë nuk duhet të ketë repriza, të vazhdushme, repriza. E reprizat e pa një pasnjëshme vinë për faktin që ose mungojnë budgetet, ose nuk janë të programu me si duhet, që është që duhet të ecim për para, të zgjedhin tekstet, ose mungojnë këshilla drejtuese, ose kanë probleme tjera cilat publikut nuk duhet me interesu fare, po institucionet do duhet gjenë forma ndryshme. Kësisoj në e patëm para dy netesh, e patëm premierën e Skerin e Mbramjes, e patëm javën e kalumë kemë pas premierën e kësaj shfaqe, edhe këtë javë shkojnë reprizat, javën tjetër veç në akthejhen shfaqet e vjetra, për shkak se. Është një sen që duna me cik, për me kuptu njerëzit. Edhe ne që përnojmë teatrë të kukullave, jemi aktor, jemi njerëz, edhe na pësojmë lëndime, smundjet ndryshme, probleme, traumat ndryshme.
Dhe ne ka një herë kemi raste kur na lëndohet dikush prej aktorëve dhe në qoftë se ai aktor është i angazhuar në 4-5 shfaqje. Domethënë ti në mënyrë automatike i ki 4-5 shfaqje i ki të qitë në jashtë loje. Dhe në raste të tilla të detyrohesh me bë zgjidhje të caktuar, siç është edhe rasti i tillë për shembull që me bë oferta të ndryshme me ofru publikut vetëm që të ruhet publiku, i cili është ndërtuar me mund të madh, i cili është ndërtuar që 37 vite kur kemi filluar punën në teatrin e fëmijëve. Po shpresoj që ja kemi arrit në misionin tonë. Mm-hmm. Pra, në që orë fillon? Ora 12 dhe ora 13. Dhe më thonë janë gjdo të shtunë, terminet e regull të shfaqjeve për fëmi janë ora 12 dhe 13. Po e japën e së qarim shkurt, shpesha njëzit në pysin dhe thonë të djeleve a ka shfaqje. Jo, të djeleve nuk ka, të djeleve ka pas vetëm gjatë periudhës së pandemisë së Covidit, kur ne kemi kriju një distancë në mënyrë që njerëzit mos grumbullon në mas të madhe, dhe ajo ka që, po mas nëjë kur u liru, si tem që u shliru pak si të tereni situata, e kemi këtu terminet e vjetra dhe terminet e standarde pra janë ora, 12 dhe 13 gjithë të shtunë, përveç kur ka diçka që është madhore që së më shme, ose kur jem njerëz përshime vjetore. Kishtë interesim në premier? Po, ka pas, sala ishte plëtë, pasta edhe repriza ishte bukur shumë e mush në sala, po shpresoj që njerëzit janë kënaq. Ka fjalë të mira shumë që kam dëgju prej njerëzve të ndryshëm që na kanë përgëzu në format ndryshme që ma në fund kemi bo diçka tjetër, kemi ndryshu pak një qasje, edhe po shpresoj që fëmijëve t'ju pëlqej, e për repriza tjera do të shohim tash në vazhdim. E përmendët më ndryshe, çfarë më ndryshe? Po, vetë fakti që ne e kemi kthyat poendën që ky i vogli të bëhet më i fortë se sa ky i madh, domethënë këtë rast është kecën, i kec i vogël i cili e mund një ujk, i cili e pret momentin për me e shqyja, ta si nëse ju kujtojt pralla qingjit dhe ujkot. Po, si s'kujtojt. I përdora dhe batutat, dhe për ti ke qenë që ma ke trublu ujnë herën e kalume, dhe unë kam linë si vjetë, nësë komit me trublu herën e kalume, më ke ngatru me dika tjetër, që në fakt kemi doshtë me të regu që na, kur keci thot më ke ngatru me dika tjetër, kemi doshtë me të regu që nuk është keci, po është kingja që ka trublu ujtë. Tash. Ali duhet pati të ndihmë edhe ne të rriturit ta shikojmë atë. Absolut. E ajo që është interesante është kemi arritur që me një farë simbolike edhe te pllakati shfaqjes me paraqit, që është një kec kriti vogël në ujë shumë i madh. Gjigant që në fund kur ujku dën me në një farë formë fillon më ofru nga dalë keci thotë e keci faktikisht ton kohën thotë duhet ta shoh ujkun, dua ta të di kush është që është në të luaj me te. Ton i thënë po kërkush nuk lun me ujku, sepse është bu... E na në fakt e kemi bën një lojë tjetër, në fund është ajo loja që bëjnë hapa dallapa, ku fshehte edhe ujku në momentin kur është i kecën mshefur mbas shkombit. Po shkeci çka bën? E rrotullon i gurit madh që atë para shkombit edhe këtu kujtu që se ky ka këshir vjedhur azi që shvjedhën fik krymshin sy. E ka pa, e ka marrë me atë dhe shkon në dhimbshon, dang edhe i thën hund për shkombit. Ty piskat edhe tash është rrodha jam në mshel sy, ti jam në mshel sy, do mund mshef. Edhe në momentin thotë, "Jo, po lumi edhe lojë tjetër." Cilën lojë? Do të është një lojë që unë e vëram po i shpejt, kërcej edhe fut në gojën tonë, po i pyet para kreshtat kafshimi jetë a dhem. Dhe ti jo, si me të pëtëkun i misë, dhe të kjo këthejt ka publiku, për dhe të publiku, dhe po jo, zhem, dhe a gojën të dhem. Ka dhe batut ati dhe, që në një farë forme, një farë forme e të regojnë atë ironi. Shumë aktuese dhe shumë mesaje. Dhe në fond, e kemi përdorë një taktik, një mashtrim që i bënë, dhe duhet edhe një loj me lujtë kujtë kujtë atonim, një cilë qarë lojë, dhe të kështu. Unë do të vrapaj me hapë dhe të tenë gojën tonë, dhe mirë, këka. Po duhet më pozicionu, ku më pozicionu, të ashtë i ujtë kujtë i bënë me hypë një shkamë atë, dhe të të kërtë nëmëraj dhejrin tre, dhe të mu në gojë më ki. Ajë mbili sytë, hapë e gojën, edhe në fond, fillon keci me numru, dhe bam, i mshon me brina dhe e gjumë për shkombit dhe e poshtë dhe në një farforme, e mashtran ujkun. Më thonë që... Mënqëri? Po, absolut. E keci? E tash. Nuk është vetëm mënqëria e kecit, po në të temi që se cili fmi ka një mënqëri në vete, se cili shikuse ka një mënqëri në vete, duhet me thirë trunin në fort, me thonë formë, me në kujtesë, me thonë ka dore që ka këm dishka në situatat saktume, sepse është një problem aji. Po. Qysh me zgjedh problemin. Si me të i kalu. Absolut. Shumica e problemeve kanë zgjidhje të caktuar dhe kur e kemi bë, kemi diskutuar shumë kemi diskutuar bashkë me Rozën dhe me Amnion derisa kemi ardhur te kjo forma përfundimtare. Shumë e ndihshme që të ofrohet para shikuesit më të brishtë, do të thotë më të ndjeshëm, fëmijët. Shumë kujdes. Pra po them, shumë kemi punu, derisa kemi ardhur në përfundim edhe jemi pajtuar që po e bëjmë në formë të tillë. Po e ruajmë bërthamen e tekstit komplet që ka qenë si projekt i tillë edhe mirë ka dalë.
Bazë të asaj që ka po dëgjoj për njerëzve që e kanë pa shfaqen, po më duket që kalon mirë. Na si jemi të kënaqur kur, si krijues, si jemi të kënaqur kur. Edhe sot tash në se doni për emisionet tërë vrap duhet të shkojtë në ora 10 kemi lanë një provë, ti bëjmë disa kërkesa të vogla, disa ndryshime të vogla teknikisht, edhe shofim. Por ajo më e madhe është kryer. Po, po, ato e vërtetë. Dhe është dhe kështu si e përshkruat ju zotri Rama, të ishte kënaqësi që ti si edhe në këtë formë ta sjellim. U kese dhe ujkun. Po, a dini se, une e shof nga prizmi që një jetën tonë përdishme. Dikosht është një kec, dikosht është një ujk. E shof edhe në atë kuptimin që njerëzit në pjesën matë malë tjetë sot përmundon me një pjesë njerëzit me i mashtru, me i glabru, me i përdor për përfitimet veta personale. Dhe më përthëm, se cili, se cili, vetëm qofë se nalë të thëtë nëmëran dhe erin 3, 1, 2, 3, në një farë formë i bjenë në kokë një farë mendimit dhe të okej, qëka jem të i bo? Qëka është qëllimi, qysh, qëka, ka pëdu më shku, si t'ja bëj, a kam me vëj për një ndim, a përkraje dikujna. Edhe besa që shumicën në rastë këshën me pas probleme shumë atë vogla, edhe po këthejna përsëri, se s'po mui më shkëput prej ati të regimit që e të regaj e rëzërën në gjështë. Në dhe neve ka njerë njetë, na duhet një farë motivimi, na duhet një farë nëzitje që të këthejemi në rrugë drejtë. Edhe kënë fund, në fund, dëgjohet zëri i Agjes Behram, që është patjen kec, në stanë dhe i thëtë, këthej e ku jeni i kërkën edhe qeni, se është një qenë rritarë që i silët të rëtina. Ku jeni, thëtë, për në të rëtaj Gjaberan, thëtë, po, a i do t'i lënohë që jem largu pa leje. Dhe qeni thëtë, jo, është Gjaberan është e mirë, thëtë, po t'i zgëdhëm e përsërit gabimin, se ma nuk dijeta do t'a kesh një jetin patë. Në dhëna, më në mashtërën përsëri i ujkën, se të më thonë, se cila tentativë, se cila batutë, se cila përpjekje jona, nga mundët me ndodhë që njëherë njëtë me pas një sukses, dush me mëndu diçka tjetër, dush në forma tjera. Edhe ajo që është më rëndësi, dhe më thonë si përësi, që fëmit nuk duhet futën e për avanturat caktume, që nuk i njofin spaku elementarisht gjonat, nuk duhet largohen, pa lejën e prindve, duhet informojnë prindve të ku janë, qka bojnë, edhe prind. Kontrolloni pak fëmit e jojnë me nxes, kontrolloni avçanta qka marrin me veti, se s'po dihet kur çka po gjinin për çantat tyne. Fatkeqësisht. Me ko po shoqërohen. Ja, se sa është edhe rëndësishme të vizitohen teatrot, këtë rast edhe të kukullave, teatrot në përgjithësi. Po. Shikoj, teatri, misioni i teatrit në fakt është ta përçojë kulturën, të përçojë art, të përçojë edukim. Po, shumë të në rasteve ndodhin edhe gjëra të tjera që ti nuk mundesh me i para, si më thon, me i kontrollu. Si që për me në rrasëm, shë ndodhin lëndimet saktume, mësë një del për i lojes, dalin disa shfaqe të i dush me gjithë zgjidhje, sepse publiku si publik në fundë-fundë të i dalë me arme pa një shfaqe, është një programit saktume, është një itinerarit saktume, dhe ajo që është më rëndësi, është fakti që ti dush me i te i kalu fazat, me i te i kalu sfidat, në mënyrën matë mirë që ke në dispozicion, dhe ndoshta me po sa ma pak gjatë Përmendët pra më herët që ka plotë për plotë gjëra cilat pa mundësojnë dhe shta dhe të shtiti dhe kolegojnë që është e vërtit. Mirë që s'pëna rrok neve dikos të dhe nëjmë. Jo, koha si ko është shumë depresive edhe shumë është, i patëm disa ditë shumë të nëzeta. Dhe ja për njerë gritje temperaturave. E trupit i vinë dy javë ko i dunë mu adaptu në ambientën e cërtun. Edhe është këtë normale. Zera që ndodhin. Tha që ka shumë arsye se pëse ndoshtë atë nuk mund të realizohen edhe shfaqet e shumëta. Po, teatrat në përgjithsi, gjëja parë për shkafit në varen, janë bugjetet që janë tepër të limitume, dhe janë stafi i njerëzve, që shumica teatrave kanë të limitume stafin. Unë e ka njerë për thëmë, nuk ka teatr që nuk ishtë dashtë me pas një aktuar gjokjarë. Ta shpërrej përdori një shpreje që nështë anok është pak e familiarizumisht në kuptimin që në kulturë që ka të vyjë gjokjeri. Po besoni, ka pas raste për shembull të caktuar kur ke ardhur në moment të caktuar këtu dash me pas një aktor që i përcjell transhfaqjet, që i përcjell rolet, është i ngazhum, po që në shumë të në rasteve është në gjendje me e bozë avancimin edhe mrena asaj shfaqje në një rol epizodik ose një rol të vogël diçka. Sepse ndodh, na jemi njerëz, siç ndodhi rasti me kolegun në studio, në emision drejt për drejt, ty të trok të shtima, ti sunë kontrollon atë. Mundet me tëra, për shembull, kam anë ngërç ose mundet me pas një problem me të mërthyjnë me trok ndonjë ngërç që kujdiuni. Mu më ka ndodhë rastin mrena shfaqës e këmë thuj gishtin. Gishtin e këmë thuj mrena shfaqës. Ka ndodhë. Mësë nëjna ka ndodhë gjatë shfaqës e këmë pasë, më dhonë, me ato pajisit që i kemi na, këmë pasë një goditje, këtu i këmë pasë 7 pajen kokë. Më dhonë, janë gjana që ndodhën që ti së mundësh me i kontrolu aty për aty, po
dush me pas diçka që ka mundësi me ndihmu, që ka mundësi me e te i kalu atë moment, në mënyrë që publiku mësë me e vrejt, sepse funit-funit publiku e ka pagu biletën edhe ti dush me punu, dush me kry punën tonë për që ka pagu është. E thotë bugjeti. Absolut. E para bugjeti, mësë në i stafi, dhe naturisht, kreativiteti i njerëzve cilë të merën me këto punë. Mungon kreativiteti? Po, unë po shëf shpesh here shfaqjet ndryshme që në një farforme mënon me bë prumje, po që në fakt të nxjerrin prej asaj çka është normale, pezon për një shfaqje. Ose ishe letëzohen ato për shembull, më shoh plot shfaqje të ndryshme edhe nëpër botë, është bën një farë lloj trendi që shfaqjet luhen pezon, se teatri klasik, teatri kukulla klasik punon me kukulla me skenografi krejt normal. Po për shoh do teatrat e tjera për shembull që kanë shfaqje moderne, po ashtu po quhen moderne, që janë vetëm me elemente të caktuara, me rekvizita të caktuara edhe që shfaqja ndodh aty para aty, por që pak a shumë po, si më thon, pik vështrim është aktori i gjallë, jo kukulla më. E aktorin e gjallë ti e ke vazhdimisht në skenë. Prandaj po them që duhet pak më pas edhe në parë invencione pak më punu pak më shumë në drejtim, sepse fëmijës po intereson peshën njërin e gjallë vazhdimisht. Fëmijës po intereson diçka që ka një farë lloj çështje pak më ndryshe, me shumë me komunikimet e kema ndryshe, edhe funit pse me e ndryll fantazinë e fëmisë. E, këtu të ndalemi tek kukullat, rëndësia e shfaqjes me kukulla. Po shika, për shembull kemi pas një shfaqje të Goni Trazavaçi, ku Goni fluturon përmi ato qatit e qytetit, fluturon sa në këtë krah, sa në atë krah, hyp në përpem, ngacmon bletet, po veprimet e ti, mënyra se si ai fluturon në për atë pjesë, është pjesë e fantazisë. Edhe në shpesh herë thon fëmis, nuk dush mi ia tregu tregimin e plot. Dush mi ia dhon atë vin kryesore dhe pastaj me lën imagjinatën e tij me vepru, me u zhvillu, edhe me i kriju ato elementet vetë në mënyrë se si kish menduar dhe kur e them këtë, um kujtohet një libër që është punuar sipas idejës të Walt Disneyt këtyn herë. Kur te ishte mos ka bofsha apo kur është ja tjetër, e lexoj ideitë faqja e dytë dhe thekën nëse dën me vazhdon që drejtë me kiqit mundësi me shkurtin. Kur e hapshe faqen, të ju futshën shpejt në një kutë dragu për para. Nëse shkën kë ishen pyll, atje dalke një liqej ose një peshkatar, dhe më thënë që të japshin mundësi të nëshme. Dhe se cila rrugë që zgjithshe, në pikën e parë, ku referuse, të hapshin të rrugë tjera. Më thënë, diçka që në një farforme, ishtë dashtë nështë ta me konë edhe të na. Me u përdur, që fmit me pas horizontin e qele, jo horizontin pari fmis me konë TikToku, Instagrami, Facebooku, që kryesisht, unë kom pasë rast me hime për cilë arsë ndryshme, po kërkaj falje që përdori si shprej, pa jam budalaki. Besëm një që janë budalaki, në edhe ato të jënë pak kurfar, e zni, kurfar, s'ka kur gjënë të vërë. Një që keqë po mënot me në shonë një gësh, pa jam shonë tjetër këtina për mas, për çka për me fitu dikon për jena, për me bo... Me gjëra jo të hishme, me gjëra jo të mira. Fëmit për i shofin, për i fotografojnë edhe mas nina, për që ditime i pësesilin në format ndryshme. Dhe për atë ishte edhe këshilla e psikologëve, zakonisht janë të psikologëve dhe të mësimdhënësve që natyrisht çdo gjë nis nga familja dhe që prindrit të jenë më të kujdesshëm, siç e dhatë mesazhin edhe ju më herët, që të kenë kujdes se çfarë po shikojnë, se çfarë po bartin, ku shkojnë, me kënë shoqërohen, është kohë e vështirë. Kështu që tam tashmë t'i kthejmë sërish të mirave që teatri sjell të gjithëve dhe në veçanti fëmijëve. Po, secili fëmijë që vjen në teatër e ka mundësi më pas me ndëgju fjalën e gjallë të aktorit, që i vjen drejt për drejt. E ka mundësi me e një atë ngrohtësinë që i ofron ajo mënyrë komunikimit. E ka mundësi me pas me qenë në qendër të mendjes për shkak se një kukull ndoshta i drejtohet atij në këto format interaktive. Dhe tjetra që është ka mundësi mu taku edhe me aktor mas shfaqjes, ka mundësi mu përshëndet, shpesh rast fëmia të fotografojnë me aktorët, që do të thonë, ka përfitime të mira, sepse ai fëmijë pastaj e krijon një mbres, që ka qenë teatr, ka pa disa veprime të mira, ka marrë për jetim të kënaqshëm për te, dhe në fund, ka pas mundësi ndoshta çka edhe mu taku me një idol të vetin, që është në televizion apo është diku tjetër. E tash kjo çka është më e mirë, është më e ngrohtë, sepse ti ke mundësi mjas gjatë dorën diku edhe funit përshëndetja dorë për dorë është ndoshta përshëndetja e mirëbesimit edhe e qëllimeve të mira që është ndoshta më e vjetra në këtë planet. E na kanë herë po harrojmë që jemi njerëz, që kohën e kemi të limituar në këtë planet, që koha jonë po jetë shumë shpejt dhe po harrojmë që
pjesa kulturore, është pjesa jona për çështjet e edukimit. Dhe mas ne na, është ajo shpreha e popullore që thotë fëmija edukohet 40 vjet përpara. 40 vjet përpara. Tash. Na e zbërthe. Jo, shumë e thjeshtë është kjo. Nëse unë si prind nuk jam i edukuar, mund çysh kam i edukuar fëmin? Natyrisht. Domthonë, duhet unë me koni edukuar, prindi jam, ka qenë i edukuar që më ka edukuar unë, në mënyrë që unë më mujt me edukuar një fëmijë që ai nesër më mujt me edukuar fëmin e vet. Domthonë është një ekuacion me shumë të njoftën atë që i ke përpara që duhesh me zbatu. Po nuk e zbatove, vetëm mungesa një hallkë dikon. Vaj halle për ne. Ti kthehemi sërish të teatrit, të thotë që të kemi sa më shumë vizitor, duhet të kemi sa më shumë shfaqje. Absolut. Sa më shumë shfaqje dhe të ketë mundësi, të ketë rregulla që teatrat, nëse kanë mungesë të aktorëve ose të stafit, të kenë mundësi me angazhuar me kontrata njerëz të tjerë dhe të krijojnë. Tash unë po e shoh shumica teatrave të Kosovës me ligjin për teatra kanë filluar me i plotësuar numrin e stafit dhe po e shoh po e bëjnë një gabim që është gabim i madh, e që krejt aktorët, krejt stafin i angazhojnë mbrana një shfaqje. Që ke mundësi me i bë dy shfaqje, për shembull, me shfaqje pak tash duhet të jenë pak më mjeshtër me zgjidh shfaqjet me më pak personazhe, edhe me i bë dy ose ndoshta është nevoja edhe tri. Me të njëjtin staf me i bë tre shfaqje. Dhe në këtë rast ti ke mundësi që publikun tën me e fresku vazhdimisht me shfaqje. Për ndryshe, detyrohesh vazhdimisht me pas, edhe mbrana vitit me pas 2 deri në 3 premiera, po që faktikisht lodhja e publikut vjen shumë shpejt, për shkak se ato konsumohen shpejt. A kur ke punon këtë formë, atëherë ti ke diçka tjetër, se ti nëse ke buxhet dhe ke numër të mjaftueshëm të stafit, e planifikon si duhet, ti bën disa shfaqje mbrana vitit, mund të ka pas raste kur kemi arritur me bën ashta dekun 7 deri në 8 shfaqje premiera mbrana vitit janë bën. Fezon 4 apo 5 në skenë fëmijëve, 3 apo 4 në skenë mbrëmjes, po është punu vazhdimisht, është punu si korrë engranazhat që sillet vazhdimisht. E kjo është ajo që në një farformë i nxit edhe institucionet që pe cilave mbaremi, që ta lokohen mjetet buxhetore, që teatrat fatkeqësisht nuk kanë buxhete vijat veta buxhetore ose si them llogari, po duhet të kenë drejtorat ta marrin përgjegjësinë për menaxhimin e mjeteve, siç thotë edhe në ligj, që i menaxhojnë mjetet financiare dhe në qoftë se nuk janë përdorur mjetet që duhet, auditorët janë, gjenin zonat edhe natyrisht thirrën përgjegjësisë së cilë. Po çfarë të sjell si vjet teatrit Odona? Është herët të flitet për shfaqje? Po, është herët për faktin se ne kemi kaluar nëpër një krizë bukur të madhe të kuptimit që të konsolidimit të institucioneve që e për mbështesin teatrin, siç është Këshilli Drejtues, i cili në fakt u zgjedh një herë, por pastaj një prej anëtarëve u tërhiq dhe pastaj met jo aktiv, edhe me të thënë drejtën, zitë u linjët e kam po tonë këtë periudhë kohore, se kam qenë vetë si ushtrues detyre, pa Këshill Drejtues, pa se ka çështje që duhet shtyhen përpara, ka çështje se na faktikisht prodhojmë. Produkti jonë janë shfaqjet, janë dhënia e sallës dhe kur ki probleme teknike që ti s'mundesh me i realizu pa i pasë mbështetjen legjislative, besoni që është shumë e vështirë dhe shumë është problematik. E tash, po shpresoj që Këshilli Drejtues më në fund ka me u kompletu, edhe procesi për zgjedhjen e drejtorit ka me më në fund me përfundu, mu zgjedh drejtori, me ardhë drejtori aty, e unë me kalu të punët e mija që i kam, që është përgjithësia ime, është këshillëdhënia komplet, gjithë stafit, të gjitha sektorëve, edhe në një farë forme me ulëtsu, po me mujtë me i qitë pikat ku duhet edhe me hecë për para. Dhe momentin që kryon këto dy, dhe më thonë edhe Këshilli Drejtues edhe drejtori, atëherë kryon para kushtet, që me fillu me mendu për produksionin, me i zgjedh shfaqjet, me fillu me i shpallë ato, me fillu me i mledh njerëzit, me fillu me punu dhe natyrisht me mujtë me punu në kohë reale. Po, tani, jemi në një periudhë pak më të vështirë, përshka jemi veç të hynë maj, qëshori, korriku dijet është veç që është periudha verore, jemi pushimet verore të njerëzve dhe sa kemi me mëri. Po, cilat të janë shfaqje tjera në repertuar? Po, për momentin, kemi shfaqje në teatrin e fëmijëve, tash me qenë se kemi pas një kohë të caktuar me një aktore të lëndume, që ka pas lëndu kamën, ka pas në gipsin kamën dhe tash po kthehet. Kemi mundësi me këty shfaqje të prallën pa lidhje, gjyshi dhe repa, pastaj pula kloç ka pas lloç, libri shumë gjysh, pastaj ka dhe shfaqje të tjera, edhe në skenën e mbrëmjes për momentin e kemi shfaqje në kjo departamenti i ëndrave. Pastaj kemi shfaqje në rreqe, patëm premierën tash këtë shtëpia e nënës Elena, edhe po shpresojnë ndashta gjatë kësaj periudhe, dikon deri ka përfundimi i sezonit pranveror,
ta kemi edhe një shfaqje tjetër me bashkëpunim me shfaqjet jashtme, në mënyrë që kur të fillojmë të përgatitim shfaqjet e produksionit, atëherë të kemi normal, ta kemi produksionin normal, ta kemi produksionin në rregull, edhe mos kemi nevojë më me kërku ndihmë anash, po të kemi mundësi me ecë përpara me forcat tona. Pra edhe një herë, titulli Keci dhe Ujku, autor dhe me regji të juajën. Po. Sa i përket aktorëve, Roza Berisha dhe Avni Hoti. Skena dhe kukullat, letrama, inderuari, dizajni dritave Skender Latifi, teknikët Bedrima Loku, Fadil Bekteshi dhe Albert Gashi. Dhe njerë më starojnë pa përmendur, mbështetur nga Ministria për Kulturin dhe Sport e Republikës e Kosovës. Urëm të kemi dirisa të bëte zgjidhja përfundimtare e Dodonës, e këtyre telasheve në fakt me cilat ju po ballafaqoni, të keni përkraje dhe mbështetës. Përkraja jonë me e madhë është publiku. Më shpresoj që kemi mujtë me... Më i po për të realizuar, naturishe... Ta jeshtë po. Publiku është përkrasi jonë me e madhë. Edhe momenti kërë ne e imponuhemi, vazhdimisht me punën tonë, naturishe që dhe tjerë duhet me ndojnë edhe pas taj të thonë, okej, i di që komuna ka nda budgetin për si vjetë, po aj budget duhet filloj të realizohet, më thonë, e para është qilë drejtues, duhet drejtuar, nëse krijohet qilë drejtues, atëherë domosdoshmë si shtrues detyrë ka mundësi me iniciu procedurën me fillu derisa për mos me shmon këtë kohën e pritjes, me fillu procedurat, me bë për zgjedhjet edhe eventualisht me fillu me punë. E të e marrë të gjithë prindrit me fëmijët e tyre që nga mosha 3+, pa. Të shikojnë dhe reprizën në orën 12 dhe në orën 13, Keci dhe Ujku. Të drejtën da themë, zotri Rama Mizipres që dhënë të vita sho, unë të vi me mbesën. Hajdeni në orën 3, në orën 13, përmendej, sot në orën 13 keni mundësi me pa, mas ne nuk e di për momentin kur ka me pas mundësi me u reprizu, po ta shofim. Dhe nëse kam betur diçka për fund që nuk e përmendem e që të duhet përmendej? Jo, në fakt, vetëm aja që për e përsëris si kërkes, dërgani fëmit në teatër, të shofin shfaqjet në teatër, se ka tash edhe qytetet e tjera, kjo dhe të lejmë për krejtë Kosovën, përmendaj, edhe qytetet e tjera kanë bërë shfaqje për fëmi, dërgani fëmit në teatër, le të knaqen me diçka që ka është sublime, me diçka që ka është tepër afër, që është e ngrot, edhe pastaj kanë me pas një mundësi një qasje, ndërshëta njëzër dikush për i ty në botë edhe aktori teatrit. Shpresojmë nga se kemi shumë aktor të zotët. Në përgjithësi, jemi artist të mirë, kemi artist të mëdhenj, në gjitho fushë jemi të zotët. Kur jemi individ, si individ, po si ekipa nuk e di, ma ne i pak përqaljojmë. Nuk po tregojmë shumë suksese. Ja, si ekipa, jo. Jam disa suksese, po jo shumë. Dhe dhe të mësohme që të funksionoj më shumë në kolektiv. Unë për them, ka dalë mirë sepse kemi bashkunu shumë me Rozën edhe me Avnion, kemi diskutu shumë, si për e bëjmë këte, si për e bëjmë këte, si këte në forma, edhe natërishë që kërë të keni profesorion Iza Krepi që ka qenë i ka vëdu filet e animacionit të na, të ke u ble, ideja mirë, u ble, dhe ta, ka jësë nësë do shumë pare për atë punë, po ideja si idej po blejt, po futët brana programit edhe, ti në një farë formën, mas ne i aja formën e formë sënderin fund, i bon lidhjet edhe natërishë që tre ko ka mendojnë ma mirë se një. Janë tre mendimet ndryshme, dhe më kur ti i sintetizan ato, në leshtë të thu, ka dole veç pëkse, kjo e pat mirë, kjo ka mirë këtu, mi ideja jam është kjo, ati qyrum a kanë pika prekse, lidhen njëra me tërën, po, në regull është, okej, shkojmë për para, vazhdojmë të problemi tjetërën, edhe në këtë mënyrë zgjidhen problem as problemi, edhe natërështë vjen rezultati. Dhe njerë, mesajji i Kecit? Mesajji i Kecit, në fakt është që mos e kërkoni atë që është e tepërt. Në këtë rast, kjo ka dëshirë me, tashtë duhet kuptohet, ajo ka dëshirë me lume ujkën, ka dëshirë të atakoj ujkën, që në fakt në një farforme është me u ljargu prej stanit, me kërku një liri matë madhe, me dalë me shku dikun ku nuk të pretë kur zhja, që ti e di, që një, dhe me ardhë para një problemit caktum që nuk i dijet se a mu në zgjela për jo. Ne kemi bo me loj për shkakt fëmive, që është faqet e atrale, që me pas në përfundim të gëzushëm, po në natyrë një gjatë tjilë rallë ndodhë. Dhe me këtë mesaj, zotri Rama, po e përfundojmë, jo vetëm intervjisëm, por dhe programin e mëngjesit për ditën e sotme, kisha vërtet nderit dhe knajtësin që kisha në studio. Falënderit shumë që përna jep një ku edhe mundësi me i promovu punën tonë. Lutem, kjo është më pak të që mund të bëjmë.